Ku t'ja ulë? Po ulje re, or shurt, ule. Bravo. O shoku. Ure ulje telefonin e ti zonit, telefonin. Ore, shive ça bëj unë këtu, shive pak këtu. Ure ulje telefonin e ti zonit, telefonin. Ore, shive ça bëj unë këtu, shive pak këtu. Po, o biçë zgjate, ulesh zonin te telefoni apo të tallësh gjufën me ne? Ka dhe zëmë, ato u tallë që kjo. Ulesh zonin te telefoni apo të tallësh gjufën me ne? E ule, më më. A ka mundësi me ja ulë zonin ati telefon pidh mote? Ka ta ulë te ky. Po, jo te kari im. Ati e bra. Telefon pidh mote. Ka ta ulë te ky. Po shyqyre i qifsha rob se na çmene. Çmenëm mos të mron, çmenëm. Tashi ule kamerën poshtë. Ule më poshtë, ule më poshtë, ule. Po shosh, po ule më poshtë. Ule, ule, bravo. Ja, ja Drejtoj po ke... më djathtas. Aty. Ke atë dhuratën atje, ajo kutia. Mes lules, mes shigjetës, mes lules, mes shigjetës, aty. Prit, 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 duro, tani duro. Ule poshtë. Ja ku ke Luanin. Jo, se arrin do te Luani. Ule, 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 ule. Ule, ja ku e ke. Avioni. Po. Jepja. Shtype. Avionin, bro. Shtype se me të avioni dy herë, dy herë s'ke nevojë me shtyp, më dy herë. Bravo! Po t'qifsha. O kebe, ikëm se sosa. Ka e shef? Prit se se ka... Ka tash më vlla që unë e kam provu, a shef? Prit se të ta, të ta mori me shef, prit se pa e mori avionin. Pa gjanë, çoje me MoneyGram, çoje me MoneyGram më shok. Jo, jo, si ka gati, o për i ka gati, aty e vërë lesh ky muzika ato. Aha. Prit tash ul ule ça t'i bëjmë? Jo, jo, prit një sekond, le këtu, le këtu. A di ça bë? Hik dil nga live-i, dil nga live-i, dil nga live-i, se duhet me çu atje me cambiamento. Tani çoje te profili, çoje te profili. Si ka mundësi më për se pas kam pa ne pas ka pas drejt. Prit, çoje Pse si të lej aplikacion? Çoje atje nalt, atje nalt ke ato tre vizat. Bravo, prit një sekond, çoje ti balance, balance. Ule poshtë. Okej, tani shtyp atje te lekët, shtyp atje te lekët. Shtype prap aty ku thot USD 65. U, këtu o zemra, këtu poshtë. Ora aty ku thot USD, jo aty te zeza, te e bardha. Kthej çik që, kthej çik që të shof. Bravo, aty për te shigjeta që thot aty. Te shigjeta që të shkon Pak ma poshtë, aty, aty. Bravo, ule poshtë. Ule pa kamerën poshtë. Shtype të kuqen, shtype të, shtype të kuqen. Jo, ajo është mi morë më duket, apo jo? Po pra, jo, shtype, shtype, se ja kthem gifte, shtype që da. Shtype aty. I tregon Gmailin në për si pas ka mundësi. Ja, e shef, direkt mi i tërheq. Ata! Prit, atë... Po mreza, prit ja Paypalin. Ui, po ti pas ke Paypal. Ha për po thash rri gati. Çojm Paypal, çoj, a e ke këtë Paypalin këtu, e ke të regjistruar? Se di. Prit tani, do të tregoj një gjë. Si kam, si se di, hiqe herë, hiqe, hiqe aty. Jo, jo, hiqe fare si TikTok, hiqe fare. O kepe, dalun, dalun, dalun si hapet edhe ekrani më i madh, i hapet ekrani më i madh. Ika. O zemra, hiqe fare, fare, fare. Ore, e hoqa. O zemra, hiqe, mër, hiqe TikTokun. Miku petlla, hiqe, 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 dil në faqe telefonit. Bravo, po shyqyr e qifsha rëptë, për shyqyr. Hiqe, hiqe se u çmena, hiqe, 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 dil, Dil përjashtë. Dil se të qiva rëp mu më pio thy me gjithë 50 euro shën të rri pa 50 euro dhe nuk rri qi kart me ty. Ta qifsha familje mu më pio me gjithë 50 euro shën të më pi dhe rëp shmuti tuneti i orë i orë po i orë qifsha rëp doli truni vendit u çmena o shoku. U çmena me gjithë atë rëp qirë se po ja qi rëp një orë me bëj i gjovë. Jo i ka zonë me të shpun ka mën. I si isha mirë vetë. Ti zot na rujt. Pa lek se pa lek jam, pa lek të rrim atë s'qi kart, por robi her flet me qifsha, ku thot tjetri hiqe. Pse se heq? Ma bë për inat. I bie me ma bë për inat. Atë tash hiqe si aplikacion, çka ka për të kuptuar më shumë? Pse ma bë për inat? Çka dukem ty tip kare? Qifsha rab. Them pas e shakebja. Çe i them? Do rrit çi kart me atë unë deri nesër mjes për 50 euro. Në vërtet jena më zor, jena më hall, po na bje që ti jam kokë, po mu bo robi aq kar pa qenë, pa 50 euro se pa 50 euro, rri pa ato fare, jam rregull, ma mirë sa rri qi kart me atë. Pi zoti i madh, i zoti i madh. Pi zoti i madh. Oh, dobro jutro, come on, come on, meq, moj kurv serbe. Oj buç, oj kurv Serbie, come on. Come on, Ariel, Ariel, tonë kisha pidhin. Kam kapi pidh serbe. O Milena, ku jemi zemra? Ai nuk donte me bo ato veprimet që thosha unë, se e dinte që do i qonte lekët. Ma mirë ka thonë se atë e e ka provu për ne. Po i nga jo më shtrus biçës që ku ke besë biçës që të më. Apo e si thonë, a ka besë biçës që ju? Biçës që ta bo me njën porth më rëmë shtëpi, si më rëmë. O jeta, buongiorno. Si kenje? Qa po në mja, ke dalë gjiro, ato për miloj. Aj, të bëni ju. Këti, që të po, apo gjiro kot, keni punë. O Milena është shpirti im. E ku je jeta qa foto ke dalë si Jack Norsi ke dalë me këtë foto. Ta mëm si Jack Norsi. Me ta ras jeta te gësht palos si klysh kurve në tokë për më shpje. Aisha! O jeta, ku se be jam lidh me i gotë serbe. O jeta. My love is is Ariel from Serbia. Okay guys.